Kjo javë ka nisur me motë të qëndrueshëm dhe kështu do të jetë edhe në ditët në vi. Sipas Meteoalp, kjo javë do të ketë vlera tipike të muajit qershor, ku do të mizotrojnë intervalet e gjata me diell. Moti parashikohet të jetë kryesisht në mbizotrimin e motit të qëndrueshëm. Do të kemi intervale të gjata me diell, të cilat më të dukshme në territorin shqiptar do të jenë gjatë paradites dhe mesditës dhe të fokusuara kryesisht intervale të gjata me diell. Do të jenë për gjatë pjesë bregdetare dhe në qytetet e zonës së ulët. Gjatë kësaj jave, edhe temperatura do të jenë të larta, duke arritur në vlera maksimale 28 gradë Celsius. Parashikohet që këja, ti ke temperaturat e aerit në orët e mesditës të larta, do të kemi maksimume të cilat në vendin tonë do të jenë në vlerën 28-29 gradë Celsius, mjaft të larta për muajin në të cilin e ndodhemi, duke bërë që të regjistrojë rreth 4 gradë më shumë se sa duhet për muajin tetor. Qytetet të cilat do kenë edhe temperaturat më të larta mbeten Elbasani, Berati, Gjirokastra, po ashtu kryeqyteti Shkodra do të ketë maksimume të cilat luhate nga 27-28 gradë Celsius. Sipas parashikimeve të sinoptikanëve, gjithë kjo javë do të mbyllet me temperatura më të larta se sa vlerat tipike të muajit tetor.